Rikthehemi në studio të dashur miq, jam i bindur që me këtë diskutim do ta kapim Prime-in edhe ne. Këtë humori do të flasim për Bikun, do të flasim me një nga protagonistet e këtij formati, e cila në fakt në një farë forme, nëse mund ta përdor si kështu si analogji, është si traktor. E nisi avash, filloi të bëjë jashtëzakonisht shumë e fuqishme, po i merr të gjithë situatat me vete, po sikur mbaroi karburanti nga fundi. Ta pyesim nëse i pëlqen ky definicioni i yti. Vesa Smolica është me ne, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjeta, kënaqësi me qenë. Avash, gërmove, avash, more shumë fuqi, po sikur çan ndodhi nga fundi. Jo, e kisha gjithmonë atë fuqi, sun jam hiperaktive si person, po gjithmonë ndërhyjnë të tjerët. So shumë vështirë me e majtë një situatë për vete. Gjithmonë kanë ndërhyjë të tjerët edhe pra ta marrin protagonizmin të tjerët. Të tjerët, po. Por nëse unë kam ai tipi që insistoj me patjetër, me qenë aty, thjesht e di që unë isha protagoniste dhe përfshirë në shumë situata, po pastaj merr te vrull edhe nga një muhabet që kjo kone keqe në Big Brother si vjet, që filloni me bisedu për diçka të caktuar. Edhe kalonte në tema komplet të tjera që se kuptoje pse ka dul. Nëse nuk bërtisje në këtë Big Brother, ishte e vështirë ta merrje fjalën apo ta merrje vëmendjen? Po, vërtet. Domethënë, ky është Big Brother i më zhurmues i të gjitha kohrave, po besoj. Gjithë kanë qenë karaktere të forta, hiperaktiv, gjithë kanë dashur të bëhen protagonistë. Gjithë protagonistë. Po, edhe nuk kam dyshim që secili kena luftuar me atë anën tonë, po unë qëndrimi, edukat që kam, gjithmonë jam step, mos me... Ky lloj qëndrimi që patë ti në shtëpi, ishte i mirë menduar, apo erdi për shkak të rezultatit, ose si rezultat i karakterve të banorve të tjerë? Që do thot, yre but, yre qet, kështu e kishe menduar, apo ishte forca atyre që të bëri të jo, unë si step në asë moment për shkak të të në, edhe pse, shumicën e rasteve kom pas konsiderat për njënin nëse tjetërin, për shumë e glad disa herë, më ka gushdu me shumë fjallë të rana dhe i kom ka përdi, i kom ka lu edhe me shumë qëtësi. Je bërpishman? Pa dash me a përdor. Sot je bërpishman që si e ke këtë? Jo, jo, ka ardhë dhe momenti më përbal me Eglën, njëm përbal, po jo që u marë parasysh ajo përbalik. Shu që pashë është e kotë edhe nuk motivaj, ke pastaj kure pashë që sështë u përdor për prajmë ose diçka, pashë është e kotë edhe thash, okej, le. E kuptonit, arinjit a kuptonin qëfar ndodhë të brënda dhe kush do shkon të nga njarit në prajmë? E kishit intuitën? Jo, ne provonim, do më thonë, replikonim, kryonim ato që e kishim, po në fund, kure shikonim prajmin, ishin vetëm Juli, Romeo ose dikush tjetër. Mirë, jo, s'pese që kanë qënë se, vete the që aty keni qënë pjesa më e madhe protagonistë, në kemi parë në debate Egla, Lola, Ilnisa, ti... Jo të gjithë janë shtjelu si ngjarje. Mirë, pashe pa mundur, besoj, e kupton se spektakli zjatë, po themi 4-5 orë. Unë si figur nuk këmë konë nga ta persona që kanë flejtë, do më tonë s'ke mujtë me bo me gisht ka unë dhe me thonë ka flejtë. Në momentin që kanë gacmu banor të shpisë, unë këmë reagu, ma dje dhe me të madhe, edhe kur këmë argumentu, këmë pas argumentat forta, me fakte, jo si disa të tjeshtë që fillojnë me folë për diçka dhe te i kalonin mua betet në jargon degradus. Ishe lojtare javore apo e prajmit? Sepse këshu janë bërë dhe ca dalime, pak në përjetët sociale. Lojtare që ose lojtar të javës, pra që kryojnë diskutime gjatë javës, dhe lojtar prajmi, ata që marrin prajmi. Po, unë nështë ta jam javore, për dheri sa e ceka që kom kryu shumë situata gjatë javës edhe si ndalim prajmi, edhe aty vendohë sigurisht produksioni që ka dosh publiku ma shumë me shtjelu si tema. Kështu që po them që javore pas në qenë, po kryesoria që s'kon fjetë, kam qenë e gjallë në përshpe. Në gjumë nuk e qënë, thua ti. Në gjumë nuk kam qenë. Dhe ne zgjuar ishim në momentin që ti largohesh nga shtëpia, ne në erdi shumë keqë, pak të mund personalisht ne që po të qinu në ato momente, po se që të tha Romeo të veshi, që të tha Romeo të veshi? Se ka shumë kurios që apë të veshi? Sepse unë di gjova do të marë hakë. Nuk e di, unë se kam të gju. Ta ta ty, më falë, një sekundë. E di gjova unë nga shpia, se di gjove ti? Te ky momenti, jo, se kam të gju, nuk e di pse. A pishe që më kam bjull veshin? Se kam të gju. Jo, më ka bo, takoj e Donaldin, kur del jashtë, edhe Lisin. Takoj e Donaldin dhe Lisin? Edhe Lisin, kur del jashtë. Dhe të kam shumë gjang të fjallë ledhatuse. Unë di gjova do të marë hakë. Edhe unë i thash du shumë, edhe ku dola këtu, i thash edhe Julit edhe Romeos edhe Rikes, luftoni fartë.
që ka bërë Biku Vezës. Nuk e kam dëgjuar pjesën, po kisha pas shef me pa këtë pjesën me dëgju. Me dëgju. Pra nuk e mban mend, do të ketë thënë diçka të veçantë. Nuk e mban mend, jo. The i thash Julit, Romeos dhe Rikes që luftoni fort. Po. Këta janë të tre që ti ishe si konkurent të fort. Janë edhe të, po, pa tjetër, po janë edhe të tre që më kanë qëndru afër në momentet e mija të vështira aty këtu në brenda shtëpis, kur kom pas dyshimet e vetja, të loja. Do dojë të shihen finale. Ta persona që më kanë japë shtytje, njëjtë të dhunë një kumë najtë të treve. Po, tek Romeo e le një njollë të zezë, nëse mund të qojmë kështu. Se aji u shprej që po, më iku pa më dhënë një shpjegim për sulmin që i bërë. Unë i thash, kërë e përshëndeta, i thash në falë, thash se po iki pa të dhënë një shpjegim, se kisha qef me nejtë, mi a dhoni shpjegim se dola shumë keqë. Mu merë dhe ma shumë keqë se mënyra se si dola, se sa që dola për shpiz Big Brother, se të ke fundit knasësi që prej tova. Shpar shpjegimi do të kishe dhe në Romeos? Shpjegimi që brenda 7-1 ditve, nëse e thuni fjallë në nëzitim dhe në nervoz, pas një debatit fort me Romeo, në dhe unë atë e Riola dhe i thamë, shiko, kë që ashtë të bo, kë për do me më zgjedhë fitus, të knu edhe me njëtën fjallë të thonë të si dhe rëthërot all living. Dhe në gjatë 7-1 ditëve unë s'kom folë asë njerë kesh për Romeon, e kom mbrojt, e kom shpëtu në zinëgjirë, i kom nejtë afer, i më shku ku marë ku kam bo më gjithë 8-7 veta kunder ti, i kom folë gjatë gjithë kohës për lojnë, i kom thonë mos debata, mos degrada me meritonin. Dhe më thonë gjatë gjithë kohës, jë më kona ja që e kom këshillu për mirë, se e shisha që është të përjetu. Kom lobu për... Ani, tisë di gjove Romeon, kër e kishe për bridh, jo më të gjosh mua që jam ka ishë largë. Sa gjanë e ke Romeon? Shumë gjanë. Qfar loj gjanë e ke? O, bo, bo, qfar loj gjanë? Ka të gjanë tani. E kom cek. E dipse të pyes, sepse publiku nuk e dipse, si do mos në fillim, ju shifnim bashkë, kishin montuar video. Si një qifti mundë që. Si një qifti mundë që. Andaj po të bëjtë pyetje. Ok, në ashtë në fillim u konë ajo prej gjithve që ka provu me bo flirtë dhe me gjithë vetën, me kriju lidhje, kush është përshtat me kë? Jo lidhje të krijuar, po njeri u tani të rritur jeni, të vaksinuar jeni, në majoren jeni, mund të kishtë edhe një pëlqim më shumë si pas i shokë. Kriju një farë pëlqimi për se cilin, po nuk është se kina krijuat afekcionin. Pra nuk kishtë edhe një shkëndi, thua ti, për të pasi qka më shumë. Nuk e di, po për deri sa Romeo është me Heidin, unë si jam me ta, di që s'kina po t'ishte vetëm. Nuk duam të të lidhi me Romeo, dhe nuk duam të themi gjyra që si janë të vërteta. Po e diskutojmë for fun. Po, absolutisht, neve, unë e kom seke dhe brenda. Në jetë reale, mashku, një djallë si Romeo, do ishte një djallë që do t'a shije me interes, për t'a njohur, për t'patur një njohjet më të ishme? Pse jo? Si shkon kesh, nuk ka kur gjotë kesh. Pra nuk ka pse jo. Po mos ta kalojmë në ato forma që mos po kuptohet ta shonë kom bo që të sana për gjelozi se s'ka të bëj fare. Unë kom të ntua dhe me i bashku gjatë gjithë kohës Romeon me Heidin. A u shgënjeve nga Heidi? A u shgënjeve nga Heidi? Pa tjetër që po. Po me Romeon më kalit ma shumë ti muzika se dhe kina kryu së bashku shumë kong brenda. Dhe përsa ta kina najtë shumë ofër. Edhe u kohë një pari që gjithë mund kërëm dje keqë ka ardhë mas meje, edhe kërë dojlë rikja, edhe në situatat e kazerma, në gjithë moment ka nejtë ofër kërë dojlë arta prej Heidit, po, jëmë shkënju, se prita një nominim të tilë, ashtë ma shumë kërë e din që Romeo në ka pikë dëpt edhe është të ja përdojnë. Ajo do në të nëzishtë e Franceskë, të fa? Jo, se unë e parë gjatë asa jove, ajo filloj me bo Franceskën shoqe, në hata, i pash që u afrun zbashku, se Heidi s'ka qenë të folë me Franceskën, kështu që e pash një afrimitet shumë të madhë me to, bile diskutova me Romeon. Donë të të godiste pikën e dobet, pra donë të të godiste ty si pikë e dobet e Romeos? Pa tjetër, kjo më dhëtë më konsideru njeci Pandora e Gracianës që shubo që që të njashtë lisin. Po pse, Heidi i ka gjanë Romeon? Heidi i ka gjanë Romeon, po jo mu ka bo dhe një farë komenti më brenda lojës e Big Brother anonim, në cili është në momentin që vesa me zërë po pretë mu da Romeo prej Heidit, edhe me u këthy të ndjenjat që shka pas prej fillimit për ta, mu këthy me Romeo. Dhe ti beson që këtë komente ka për Heidi? Besoj shumë se ka bo dhe me Franceskën me një moment të caktuar, edhe ka pranua dhe vetë që ka ngacmu Franceskën pikërish për Romeo në dhe Heidin për vetën, do më thonë. Tani, pëlqen apo jo Romeo, se s'po kuptoj, me gjithë të logik i bje që nuk e pëlqen Romeo, po pëlqen lojën. Kush? Heidi. Heidi, po, Heidi, unë me një moment, me qënë se e mbrojshë a Heidin, edhe këta si qift, isha të mëndu që jam të përdor Heidin me ira Romeos, gjithë shpia.
Ndërkohë, kuptova pasi kisha të përplasin me Heidin të mbrojtën Riken, kur ishte në nominim me Eglën. E poshtë edhe pse u përplas Heidi me Eglën, e mbrojnë njëra tjetrën në prime. Pavarësisht gjithçkaje, gjithçka që u tha në mes tyre. Kështu që kuptova që Heidi po bën lojë, është në lojë me Eglën, përkrojnë njëra tjetrën shumë fort, edhe është u lut me ndjenjat e Romeos, të mia dhe gjithë banorëve aty. Heidi po luan me ndjenjat e Romeos dhe të gjithë banorëve aty. Po, po, po. Okej, okay, çunka, nëse është kështu, çunka. Pra ti thua që se kum pas këtë mendim se un një prime para se me nominu Heidi, unë e kumë mbrojt ata, i kumë thonë jeni tuja prish imajin vajzës, nuk dujmë i thonë që ka flirtu me gjithë djemë të shpis, e ka mentalitetin ma international, se është rritë në Itali, nuk e ka tradicional si neve, është shumë normal edhe me flirtu me se cilin, ndoshta edhe me vajzat, edhe flirti bot, edhe me vajzat, edhe me djemë. Ka flirtuar me një vajzë Heidi, mendon? Jo, po, ja thash në atë aspektin që kquhet flirt edhe kur i thoni vajzës, po do të kesh shumë bukur. Është më open mind, më mendje hapur. Më mendje hapur është. Kështu që unë e kumë mbrojt, pastaj e kumë mbrojt edhe kur tjerë kanë bërë me gesh që jeni të bëj lojën çift, kur i kanë thonë Romeos edhe Heidit, edhe ajo mi mohoi të gjitha dhe më erdh keq shumë që shoqja ideale për të bërë pushime, Heidi. Shoqja ideale, pra mikesha ideale për të shkuar me pushime, them. Heidi. Se krijon dinamika, krijon situata. Pyetja është. Jo për mua. Që do thotë nuk do shkoje kur me pushime me Heidi, do ishit shoqe. Nuk e di si mund të ndodhi në vazhdim, po me këto që ka ndodhë absolutisht që jo. Kush do ishte një mik apo një mik e mirë pasi të përfundoje gjithë kjo? Përveç Romeos që e ke sigurisht që Rikja, Rikja? Artja, okay. Arta, për të tjerë e kom të sekë që kom pas raportet mira dhe me Vinin, me Olsin. Je taku shumë... me Artën këto ditë pasi ke dalë, besoj? Po, jom taku të prime, se qëtu ajo është në Kosovë, unë kam qëndru me të motrën e Artës, je takuar? Me? Me të motrën. Anën, anën. Me anën, jo, si më taku. E ke parë një reagim që ka patur në moment? E kom parë, kam pyt për këtë reagim, e kom parë që ka qenë një reagim i nxitum, sepse unë Artën e kom prit dhe i kom nejt afer nga fillimi, e ka pas në bështetin teme prej fillimit. Në asë një moment, si kom përzi në lojën e saj, kom lojën elektrant lirë, kërkuj si imponona unë. Unë kom pas përplasje me Ilnisën, për shemull, ajo Ilnisës me një moment i ka thonë ti e gruja ma fortë në këtë shtëpi, që i bjen që unë si kom diku në lojë. Arta ka qenë shumë e lirë prej meje, përveç se e kena nda shtratin edhe këngët së bashko. Ka qenë elektroni lirë. Unë e kom përmen që ka qenë e rezikume, momentin që o diskutu, kë kam shpëtu në zingjirë, se kam shpëtu Artën. Edhe kom thonë argumentin tim, që është, se u idhnu paka shumë Romeo, Rikja, Roza, pëse si kom shpëtu ata, po Artën, se tash ishim rejthi ngushë, rinim me njëj tjetërin. Edhe unë edhe ashtë një shpjegim, thash a kishit shpëtu jo Artën, po ta kish alon. Jo, gjithë të thanë jo, kështu që... Bëra mirë që është pëdoma. Pra nuk ka asë një loj... Lëvizin e parë. Nuk ka asë një loj hatër mbejtje mes jush. Jo, unë u takova në prime, ma shpjegoj që ka ndodhë kështu, edhe tha i ranë sharu me gjithë, edhe mos të hapim si mua betë se jemi shoqe. Plus, qëfar ndodhë të Bigu dhe ishte bukur të mbyllej të Bigu, me ndoj unë? Shtirë të ndodhë kjo? Ishte? Qëfar ndodhë të Bigu dhe ishte bukur? Qëfar ndodhë brënda është të mbetet aty, thotë? Më shqip flasë unë i shkreti. I shkon, jo, nuk e ka pa prej fillimit, nuk të dëgjova se isha të folë. Po, i shkon mirë, po jo me të gjithë kisha mujtë me majtë raportet mira, se aty unë thonë edhe ca fjallë që unë s'ja lejoj asë njerëzve jashtë asoj shtëpije, e le mua aty, kur je para kamerave. Për shumë, Egla më ka thonë sadiste, më ka thonë katrore, më ka thonë këse prej balkonit, pra Eglis nuk e falë, e kuptuam. Edhe bëj sfilat mode, rrët pishinës, janë dosane shumë trona që unë nuk jam edhe si kom bo, mas ne ma ka fy profesionin, tizdi me knu kështu, pavarësisht që unë suprej ka fare se kom kalu në për shumë talent show që më kam vullos juri prestigjose, jo vetëm Kosovë, Shqipni, po edhe... Kam përshtymin është loj nervash, atje kështu që... është loj nervash, pas edhe me Ilnisën, por është edhe... Me këto dyja së bëse që më majtë më pak mirë, edhe me Heidin. Edhe me Heidin. Është loj nervash, pa dyshim, ka momentet vështira, po ka dhe momentet emocionuese, ka momente ku njëri u tregon jetën e vetë, vështirësit e vetë, dhe ti ke rëfyrë një moment të vështirë, flasë kur ke qënë e re,
reje. Në lidhje me shëndetin. Lidhje me shëndetin, kur ke qenë 21-22 vjeç, mos gabon, ke patur një përballje me një sëmundje apo jo, me një problem shëndetësor. Po, që kanë qenë fistula në zorën e trashë, të cilat krijojnë organizmi prej toksiciteteve që e kanë trup, për shkakun që nuk ushqesh mirë, prej dinamikës jetës. Një lloj mase tumorale. Pak a shumë po, po që kam shumë me u evitu shumë lehtë me antibiotik, me një terapi shumë lehtë, por mjekët jo profesionist, jo adekuat, dhe pse kam shku derëm-derë te secili mjek i Kosovës, nuk kanë qenë në gjendje me i ranë fijese çka është, dhe mu ka zmadhu. Edhe jonë kriju tre fistula pastaj, të më dha si molla, të cilat mjepnin shumë dhimbje, edhe më dërgu në Shkup të mjek profesionale dhe më tregun që ke tre ditë afat jetë, se mi bon analizat nga kokat e këmbët, edhe si më tha nëse s'hyn në operim, i kryon hemoragji dhe s'munë më ta shpla gjakun. Të dalim pak nga koncepti big dhe nëse më lejojnë të qëndrojnë pak tu, sepse është shumë e rëndësishme dhe ta flasim këtë si logjik. Si është ti thuash një vajzë të re që ke 3 ditë jetë, sa e vështirë mund tjetë dhe si është për një vajzë të re të digjoj një fjalit atje? Edhe pse mjeku ka folë në gjuën Macedonase, unë se kom kuptu, ka qenë hala ime bashkë me mu, edhe ja pashë cyrën asaj që... U trondit. Është e tronditur edhe e pashë së është t'i shpuna mirë, ndërku a i po e shifte një qese me dokumenta që kom shku në për mjekë, terapi, të cilat më bënë që shkoja në anemi, të më binin flok, të zverdhëm dhëmbët, sytë, kështu që nuk është e thjesht, po mu muzika më ka ngushlu edhe kam qenë optimist edhe mjeku vetëm ka thonë njeri vesh me një pikë shumë të vogël të këti rasti, rëzot për toke, ti që enke shumë optimiste për jetën dhe të përgëzaj. Qysh 2 vite e ki luftu këtë gjë, edhe më ka pyt qysh ja ki dalë, qysh ja ki bo. Unë jam një person shumë pozitive dhe shumë pozitive. Kur këtheshe në shtëpi, në atë momentin tënë kur ishe vetëm, kur qëndroje vetëm dhe qëndroje me mendimet e tua, besoj ke patur edhe ti momente down, që ke rënë, ke qarë, ke bërtit, ke thëmë pse mua. I kom pas ato momentet kër shkoja me flejt natën, e s'kom tosh me ishqetsu as print, se s'kishin mo kam e mqu. Të më thonë, të trokitin gjdo të dhe... Kishin tentu gjithë shka. Po, kishin tentu gjdo gjë. Do njëherë as lek nuk të kryin pun kër nuk gjenë zgjidhje për di shka. Kështu që ka qenë shumë e fështirë, s'kom tosh të ata me i mërzit, kom qajt vetëm dhomë, edhe të nesme një mqumë atë busqeshjen në ftyrë, kinë se sështë të ndodhë kur gjo. Ishe frikë? Frikë, s'kisha thonë se isha shumë optimiste dhe fillova me gërmu vetë në për Google, qka është kjo dhimbje, ka po vjenë, paka shumë e zbulova vetë dhe vetë kërkova me më ndërgu për Shkup, të mjekë profesionistë, se hina Google-ova. Që do të jetën për së dytë ja ke dhuruar ti vetës? Po, po, se jam shumë lëftëtare dhe s'kam qefë më dërzu para kur shkafit. Kështu që muzika ka qenë një ndër gjëra që mu më ka bo me e marë maqetësisht, me u mendu mirë, dhe kom shku që ashtu edhe me këndu në për koncerte. Tani, në basë është endë herët, po, se sa ke dalë, është i freskët emocioni Big Brother, po, në basë në një analizë më tëftot, për qëfar të shërbeu kjo eksperiencë aty brënda, qëfar të mësoj? Unë, para se me hy, familia ime më ka porosit që, se e din që jam shumë temperamente, më ka porosit që meri gjana shtruar, mos ra gomen i herë, edhe meri ma qëtësisht. Gjë që unë kur hyra aty, pavarësisht që kam thamë familia, unë e pash që vetë nuk më vend të më reagu që ashtu se isha ma e rezervune, kisha konsiderat për shumicin e përshkakt moshës, përshkakt karierës, për se cilin aty, edhe shumë rraset që ata më kanë gacmu, unë i kom lonë, diri sa kanë mu shkupën dhe pasaj reagova. Se jam edhe si tip që ashtu edhe njëtë në reale, dhe më thonë nuk reagoj me njëherë, po mledhi dhe në fund ja përplasi, po përftyre kreçka. Atere, unë të reqë atë që thash në hapje, ty nuk të pas kërka mbaruar benzina, sepse unë e shodhe dhe me sa entuziasm dhe sa pasion. Sa po më filloj, pra ndajmë vjeke që dolë. Por, logika e rionës dhe pjotje ishte qëfar i more, përveç se kuptove se si të flasësh, kur të flasësh dhe kur mbushet kupa. Ishte një sfit për vetën, spari, edhe sfitova vetën, e pas që jam shumë e matëne, nuk reagoj, që shkarmenu shumica njëzë, që jam temperamente, më reagu me njëherë,
kam tregu edukatën që kam, edhe pash... Miru, prezentove dhe te publiku më i gjërë, se po, pa dyshim ti pash... një, që e një artiste që është lakuar po, emri, po, kam je prezentuar më gjërësisht. Për atë arsye kam hyrë me tregu vetën në dimensionet të tjera, se publiku kam pas mundësime më pa vetëm në përskena të më dha, me shprej vetëm vokalisht, në përskena, në për intervista. Do, nuk njëte vajzën. Shkatë pysin dush më përgjigj, kam pa vesë në Instagram, si ku po zënë, edhe kanë gjyku paka shumë, është një vesë vetëm që po zënë, nuk di ma shumë sa është. Si ndërko, këtu e kanë kuptu që edhe di me, jam artikulume, di me argumentu, ka një urë karakterin të? Dime lujt, jam luftarake. Oke, 25 luta që nuk pushon, dime argumentu që kemi të... A do kemi së shpeti një këngë që është frymzuar aty dhe është krijuar aty brënda shtëpis? Pa tjetër, se jo më këtë janisë me shkryt tekse aty, edhe pse ke hapsir shumë pak, se qështje të frymzu se diçka vjen dikur shkryon debatë dhe i komplet, edhe se ke aty telefonin me shkryt të notes, reshta që i ke shkryt në mendje. Kënga do ishte ideale aty brënda një këngë dashurie, apo një këngë? Aty ma shumë ju duhet dashni, shu që pa tjetër që një këngë dashurie, na kemi bodhe një këngë me Romean për nënën, shu që sa arë lëshota e këngë brenda Big Brotherit, gjithë janë këtu, të stej për diku ose të ullin në kultuqë ose të shtrirë të shajtë, se mbrena thell tëne është e ndjeshmëria fort që nuk e shprejnë para atjerve se kanë atë cedrën edhe egon që jena luftëtar fort. Pra këng të reja do të vinë nga përvoja Big Brother, pra të ka frymzuar për të shkruar? Jo, thjesht du mi lansu ato që i kena shkryt brenda, po të tjera sigurisht që ne si këngëtar nuk është nejfar risije që me siel këng të reja, se i kemi të producent të ndryshëm këng të ndryshme, dhe veç duhet me upështat me sezonën. Diçka gati që i këshelën me njerë pasi të dilje të publikojë? Kam disa, po ma e radhës është diçka që është krijuar të. Që kemi krijuar bashkërisht, mos gabojmë me Artën dhe me Romeon? Apo është një tjetër? Jo, pas i doli Arta, unë e kryova, ishte edhe Bardhi, që dënte me hynë këngë, po Bardhi doli edhe nuk mujtë me quderin fund, po e kena lonë edhe me Bardhin edhe me Romeon, paka shumë me e kry këtë këngë. Që mund kemi bashkëpunime interesante? Mune me pas, po ta shojmë se si rje dhe gjithë gjeja, se Romeon endhe e kemi brenda dhe zvise si mune të me Bardhin ke komunikuar? Ende, se s'kum pas as koha as për veti, kështu që më zërë për pres me i kontaktu. Me telefonin, qëfar marrë dhe një patë e kur dole? Me tregu drejten, nuk disha me komuniku me njerës as me hytë të aplikacionet, e shumë interesant. U trash afare, ku ka pa telefonin, s'disha si... Sa qindra mira mesaje kishe? Te Whatsappi, njëherë kisha një 5.000, dishka që ashtu. 5.000 mesaj? Sa ko duen për t'i parë? Të 5.000 mesaj, sa muaj duen? Ka një minutë se cili 5.000 minuta. Ndërko, te Instagrami, këto ka qenë aktiv shoku im Leo, edhe nuk mu kishim bledha shtu që mi numru, po mami, babi, shoshnia, më kanë marë në telefonën, më kanë tregu që personalisht njerëzit janë shumë të knaqën me edukatën ti, me sjelljen ti, me edhe reagimet e mija në debatet e saktuara, ku më folë kur duhet, ju më shprej kur duhet edhe sakt. Kanë qënë të gjithë pozitiv. Ku po qëndronë për momentin Tirana, po këthehesh? Në Tiran, ta shkëtu më keni. Oke, super, shumë mirë. Të urem shumë sukseset, gjdo gjë që do të vazhdoj pas kësa eksperiense, rëndësishmë është që e kesh juar. Falimderi që ishe dhe me ne këtu. Shumë falimderi shumë dhe për juve, jeni shumë të mirë. Falimderi. E për cilin vesën dhe shkojmë në publicitet, po ju mos u largoni se s'kemi përfunduar ende. Kemi ende një pjesë të dashurmishë e cila nëse nuk gaboj lidhet me një artizan, nëse nuk gaboj. Ori, ore, që kemi gjyrat të tjera njerë.